Një vit më parë TechSpace hapi dyert. Përgjatë 12 muajve me qindra të rinj u bën pjesë e shtëpisë më të madhe të teknologjisë në vend. Sot jemi shumë pranë realizimit të ëndrrës, ndërtimit të një programi mbështetës dhe këshillimor për startupet, që kulmon me mundësinë për të udhëtuar drejt Silicon Valley, ekosistemi më i zhvilluar në botë në fushën e sipërmarrjes dhe inovacionit teknologjik. Nëse jeni duke hedhur hapat e parë në ndërtimin e një startupi dhe po punoni për ta transformuar atë në një model biznesi të qëndrueshëm, ku janë të integruar elementet teknologjisë e informacionit, mos hezitoni, por aplikoni tani për të bërë pjesë e Startup Program Roadmap to Silicon Valley. Programi vjen si nisme TechSpace dhe Junior Achievement of Albania në partneritet me ProTik dhe mbështetjen e Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Një mundësi unike për të gjithë startupet, jepini sot vetes shansin për të qenë mes më të mirëve nga Shqipëria, si dhe për të parë nga afër eksperiencën unike që ofron vetëm Silicon Valley, një destinacion fantastik për të gjithë profesionistët e teknologjisë dhe sipërmarrësit e rinj. Ju mund të bëni diferencën, kapeni mundësinë dhe jetoni ëndrrën. Pikërisht për këtë do të flasim për këtë mundësi unike për të rinjtë të cilët janë të lidhur me teknologjinë, por më tepër detaj do të na jap drejtoresha e inovacionit pranë Akshit, Romina Kostani. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Romina. Mirë se u riktheve në 7:05. Mirë, çfarë është kjo mundësi për të rinjtë? Dhe kush mund të përfitojë? Vitin e kaluar ne kemi hapur TechSpace-in, e cila është një hapësirë, në fakt ne i quajmë shtëpia më e madhe e teknologjisë në vend, dedikuar të rinjve dhe entuziastëve të apasionuarve pas teknologjisë, të cilët kanë ide për ngritjen e startupeve ose bizneseve fillestare, themi, në fushën e teknologjisë. Neve kishim si synim që të krijonim një program të mirë field për të inkubuar disa startupe në fushën e teknologjisë në mënyrë që t'i ndihmojmë ata nëpërmjet mentorëve, ekspertëve dhe trajnuesve të fushave të ndryshme të ngrijnë një biznes në fushën e teknologjisë. Kështu që në këtë program që ne kemi quajtur Roadmap to Silicon Valley, sepse do të kulmoj me vajtjen në San Francisco, në Silicon Valley, që është ekosistemi më i zhvilluar i teknologjisë në gjithë botën, të gjithë të rinj të apasionuar mbas teknologjisë, të cilët kanë një ide biznesi në këtë fushë, në lidhje me teknologjinë, në varësi mund të jetë çfarë do lloj fushë, por duke qenë se teknologjia është pjesë e rëndësishme tashmë e çdo fushë, mjafton të ketë elemente teknologjike dhe ata mund të aplikojnë, të na shpjegojnë idenë e tyre, pse mendojnë ata që janë potencial për të bërë pjesë e këtij programi, dhe aplikimet janë të hapura deri në fund të kësaj jave, deri në 29 shkurt. E kuptoj. Ku kanë mundësi ata që të aplikojnë? Është online aplikimi, duhet vinë pranë zyrave të Akshit, si bëhen pjesë? Aplikimi është online, sepse sigurisht jemi në flasim për teknologji dhe tani s'do kishte kuptim të ishte ndryshe, po. Aplikimet bëhen në adresën techspace.al. Të gjithë të rinjtë që kanë dëshirë dhe kanë një ide biznesi në fushën e teknologjisë mund të aplikojnë, plotësohet një formular. Formulari në fakt plotësohet në gjuhën angleze. Kjo për arsye sepse është e rëndësishme që të gjithë startupet e përzgjedhura që do të shkojnë në fund në programin e Silicon Valley do të shkojnë në Amerikë, kështu që gjuha angleze është e pashmangshme, ata do të kenë një uri të mira në gjuhën angleze. Plotësojnë këtë formular, nuk ka shumë pyetje, nuk është i komplikuar, kushdo që ka të qartë idenë e tij mund ta plotësoj, dhe më pas gjatë 2 javëve të para të marsit ne do të bëjmë përzgjedhjen e 10 ekipeve, 10 startupeve, të cilët përpara se të shkojnë në Silicon Valley, 10 do të shkojnë? 10 ekipe startupe. Sepse është e rëndësishme që ata jo vetëm të kenë një ide, por edhe të jenë një grup njerëzish të cilët janë të motivuar, dhe sigurisht avantazh do të kenë ata që do e kenë një produkt deri diku të zhvilluar, pra kanë një prototip. Pra nuk do të jetë thjesht vetëm ide, jo vetëm ide, mund të jetë edhe nga ato që janë hapat e para të një ideje për të konkretizuar. Duhet të jetë një startup që është krijuar 2 vitet e fundit. Duam të punojmë me startupe që janë në fazat fillestare të ngritjes së idesë së tyre, për t'i nxitur ata, për t'i trajnuar, për t'u ofruar mundësinë që të marrin të gjitha njohuritë se si ngrihet një biznes nga zeroja, dhe në fund të programit, mbasi të kemi kaluar këtë periudhën disa mujore ku ne do të kemi ekspert, mentor, shqiptarë të huaj të cilët do të punojnë individualisht me ta, duke njohur
idenë e biznesit të tyre dhe duke kuptuar se cilat janë avantazhet, cilat janë dobësitë, ku ata kanë nevojë që të përmirësohen. Mbas kësaj periudhe ne do të kemi udhëtimin rreth 10 ditor në San Francisco, ku do të kemi, ai nuk do të jetë thjesht një vizitë, por do të jetë një program i mirëfillt me trajnime atje, me networking events, ata do të takohen me startupet e ngjashme të fushës së tyre për të kuptuar çfarë vështirësish kanë patur ata, çfarë sfidash dhe si kanë kaluar. Po, le të marrim me radhë. Gjatë këtij një viti, ka pasur interes nga të rinj, kemi ne të rinj të cilët e kanë kuptuar të ardhmen edhe janë të qasur me teknologjinë? Interes ka shumë dhe të rinjt shqiptarë janë shumë të apasionuar pas teknologjisë. Unë mund t'ju them disa shifra konkrete të regjistruarve që ne kemi në TechSpace, janë mbi 1000 të regjistruar dhe janë në rreth 100 ide startupesh të cilët vinë dhe punojnë në TechSpace për çdo ditë. Ambientet janë falas, ata mund të vinë. Jo në lidhje vetëm me këtë program, por them në tërësi. Në përgjithësi. Ata vinë, punojnë, zhvillojnë idenë e tyre, mund të zhvillojnë takime me bizneset, ambientet janë të hapura, kështu që ata mund të shfrytëzojnë çdo ditë javë. Pra ka pasur interes. Në lidhje me këtë program, sa ka qenë numri i aplikimeve? Kemi aplikime deri tani kur na ka ngelur edhe pak ditë deri në përfundim, deri në datën 29? Deri tani janë mbi 40 aplikime nga fusha të ndryshme. Unë mund t'ju përmend disa fusha ku rajnë më shumë ide themi të startupeve që kanë aplikuar në këtë program. Sigurisht turizmi është një pjesë shumë e rëndësishme edhe ekonomisë shqiptare. Ka pasur disa startupe që kanë ide në krijimin e aplikacioneve se si mund ta nxisim më shumë turizmin duke përdorur ide inovative. Ka pasur startupe të cilat kanë ide në fushën e e-healthit ose mjekësisë elektronike. Sigurisht disa ishin dhe për të ndihmuar persona me aftësi të kufizuara, që janë ide shumë vlefshme, jo vetëm në aspektin e biznesit, por edhe në aspektin social të shoqërisë shqiptare. Ka pasur startupe që lidhen me që kanë veprimtarinë e tyre në pjesën e mësimit në distancë, por ato që na kanë bërë përshtypje kanë qenë edhe fusha, disa startupet fokusuara në fusha të reja, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, siç janë blockchaini, inteligjenca artificiale, Internet of Things. E kuptoj, mirë. Deri tani ka mbi 40 aplikime. Në fund fare 10 prej tyre le të themi do të jenë fituese. Kush do ta bëjë përzgjedhjen që një startup vlen më shumë se sa një tjetër? Ne do të kemi një juri e cila do të ketë personazhe të njohur të teknologjistë dhe biznesit, të cilët do të bëjmë përzgjedhjen për të vlerësuar nëse këto aplikime që nuk e dim sa do të jenë në fund, për momentin janë mbi 40, cilat janë ato 10 më potenciale që mund të zhvillohen drejt një ideje biznesi. E kuptoj. Dhe sa do të zgjas kjo periudhë apo ende nuk është e përcaktuar? Pra, nga momenti që do të përfundojë deri në momentin që do të shpallen 10 ekipet fituese. Atëherë ne kemi parashikuar që 10 fituesit të shpallen brenda 2 javëve të para të marsit. Me një herë mas asaj do të fillojë procesi i trajnimit, i inkubimit, ku ata do të punojnë me ekspert për të zhvilluar idenë e tyre, për të ngritur një plan biznesi, por jo vetëm kaq, edhe për të mësuar se si ta prezantojnë idenë e tyre, sepse kjo do të jetë e rëndësishme në fund programit, ku ata mund të duhet të përballen me investitor, për të mbushur mendjen e tyre, sepse është e rëndësishme që ata të investojnë në biznesin e tyre, në mënyrë që biznesi i tyre të ngrihet. Dhe kemi parashikuar që në muajin qershor të bëhet vizita në Silicon Valley. E kuptoj. Mirë, kemi pasur në eksperienca të tjera të ngjashme me të rinj të tjerë të cilët i kemi çuar? Ky në fakt është një projekt pilot që ne po organizojmë në bashkëpunim me Junior Achievement of Albania. Mund të ketë programe të tjera, për shembull Ambasada Britanike zhvillon një program deri diku të ngjashëm ku ata i çojnë në mos gaboj në Londër. Programi ynë është një program që përfshin inkubim, trajnim, por të punuarit individualisht me startupet, kështu që është më ndryshe se programet të tjera që mund të jenë ofruar deri tani. Nuk është e domosdoshme ose duhet patjetër që këto startupe dhe të finalizohen më pas dhe që të implementohen më pas? Synimi ynë ai është, sepse ai do të jetë, të themi, nuk ka një deadline për të konkretizuar. Jo, nuk ka, por ajo mund të jetë një ide shumë e mirë që zhvillohet dhe mund të marrë dritë, le të themi, edhe pas 2 vjetësh ose 3 vjetësh. Po, por sipas statistikave, në fakt nëse një startup nuk ecën 2 vitet e para, do të thotë që nuk është se ka shumë premisa për të ecur. Prandaj ne duam të punojmë me startupe të krijuara 2 vitet e fundit, në mënyrë që të japim atyre një nxitje që
pse jo në fund programit ose ndoshta disa muaj më vonë të kenë mundësi që të dalin në treg dhe të shesin. Ka kufizime? Pra kur themi është një mundësi shumë e mirë për të rinj, ka përjashtime? Një moshë të caktuar apo një... Moshë nuk është se ka, sepse me një ide biznesi mund të vi kushdo. I vetmi kufizim që... Mund të jetë 40 vjeç dhe 35 vjeç? Patjetër. Okej. Mjafton të ketë krijuar ekipin e tij të ketë një ide të mirë që lidhet me teknologji. I vetmi kriter temi që vlen për të përmendur është që të gjithë aplikantët duhet të jenë shtetas shqiptar, sepse synimi jonë edhe si shtet është që të nxisim sa më shumë ekosistemin e inovacionit në Shqipëri. E kuptoj. Mirë. Ka diçka që duhet ta kenë parasysh deri në fund të javës të gjithë ata të cilët do aplikojnë, që nuk duhet ta harrojnë, nuk duhet ta neglizhojnë, nëse ka nevojë për dokumentacion shtesë në momentin e aplikimit apo diçka që duhet ta kenë në vëmendje? Jo, ata vetëm duhet të kenë gati CV-n e tyre. Formulari i aplikimit nuk kërkon asnjë dokument shtesë, mos harrojnë datën e fundit, që është data 29 fundi i shkurtit, po. Domethënë shtuna e kësaj jave, kështu që të gjithë janë të mirëpritur të aplikojnë, është një mundësi shumë e mirë për të prekur nga afër një ekosistem shumë të zhvilluar dhe për të parë, ata do shohin atje shumë diferencë me realitetin shqiptar, por ata që do jenë të zgjuar do të dinë që jo të zhgënjehen nga kjo që do të shohin, pra diferenca e madhe, por ta kthejnë në motivim, në mënyrë që të punojnë dhe të marrin më të mirën e Silicon Valley për ta ngritur idenë e tyre në një biznes të mirëfillës. Nga këto mbi 40 që kemi parë deri tani, ka programe interesante? Ka shumë ka shumë aplikime interesante, ka pasur aplikime për shembull edhe në fushën e menaxhimit të mbetjeve urbane, që është një problem shumë i rëndësishëm jo vetëm lokal, por global. Ideja është që këto startupe të mos jenë vetëm në fushën themi lokalisht, në Shqipëri, por të kenë mundësi edhe të zhvillohen edhe në rajon edhe më tej. Prandaj edhe fushat se ku ata operojnë janë shumë të rëndësishme. A mund të globalizohet ideja e tyre apo jo? Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbarë.